Luli, kusht ka re? Shtetim ka re. Parlamentet, qeveria, kanë partit politike, kanë bo koalicion kundër me, e më kanë rrim, kanë qikosh. Jo, me valonë së më ka re, kërkush, po. E mora librin të me cita në panajer, legje së më veti kërkush, së kushtën, pas ma bletën, në fund, ma vjetën. Pa, ajë, se s'ki vajtë, jo, se të s'lezën, me konë që lezën, s'ki që posë buk me ungër. Qërë të ashtu pikë, ashtu kolla, u knoqe. Se me bu. Po, lemur rostin policisa. Së është këtu vendë mi lemur? Pa, shfarë policijë me lemru rastin policijë të Kosovës, është si me lemru direkt e hojnat. Pa, sa të u shima. Si mi thonë, mi thonë të një montanës, sondi për shkënet të dojtë menet, qëllësin e lojna nërë të pi, hinë vja sa dush, ka dilë që ki 200 euro nërë dëllap. Pa, jo, opa, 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 Madrid, dikush. Së gresh në i femën. Alo! Alo, e Lull! Falide, koka, haqa pëtër! Lull, e Mikeli jam këto! Po, piti! A desh ka thira? Ha, fal! E dazoj e badzefo të vetë, po thot që kjo farë oferë ta trio, a dhe me ip kësë është! Po! E po thot, shka konë ta se po thot që jam të di gjo, a mund është ma spjegu ti! Po, su hin www.ip, ko pikë kom i kito në informatat! Po, kom i hin kulit zdyrë, sa ja s'den me hin internet! Ana, buq, a po të gjohemi? E, po, fal, që shëpim? Qëre buq, nga, trio i përfshin televizionin kablovik, po? Internetin, po? Edhe telefonin fikë se që abon e mirë. Aha, e, ane, falimnerë shumë, a kam farë përfitimin në bëme moshit farë oferta, a vish haqë kështonë? Po nëse merë trio i ki 25 euro ma lirë, plus e ki ma lirë, ma mirë, ma mirë. O? Hej, o buq, he? Internetin a disosh për 2 megabajt për sekundi ki, shvet. Telefonin fikse, po? Mund është me thirë basë në pjetër në Zvicër me folë, ka 8 cent minuti është me diaspor. Ha, po shumë, edhe po? I kinja 70-80 kanale digital, këna që të këshyrë, edhe se... Digital, po, pedi vetëme, pedi vetëme. Hej! Po, pedi vetëme, po. Aj, e resiverit vjen folës plus verlesin, abri për internet ato. Ha, po. E, që sot? A, në faliminirë, shumë, faliminirë. Hej, buzë, nga! Nga, mas e thire, që se, adi që të dit e valoni se kom punë me ty. Hajt se ne di tjetë të blejnë e akullore se jam zonë sot, hajt qa buj. Hej, lëllë të, hej, hajt e për desh të se kom punë se... O, jam zonë, të lullë në zonë të jam bojo. O, më qërë mu më kanë thonë të është me bashkëpunu me policiju në marrë në një QPK-s. Jo, më se merë o lullë për momentin jam zonë. Hajt tonë, hajt e se për të presë, se e të po? Ani, të boft, mirë të boft! Ani, mirë... Hajde bre! Mirë, pa që bëm, hajde ndash, hajde lull, hajde! Hajde që të për tres, hajde ma shpejt! Hajde se po vita, ha orali! Ej, policia, që të valon valar pasha familje... Këtë më thirë lulli! Ma port, ma port! Kështë lulli vëtë kët! O, qitë zëti fare, lulli vogël, sa një gogël, sa grime, qitë zëti fare, ta po frahore, na jemi njërë, sa ki fund të hongë, sa ki thirë bugjen, Ma hekse dalla vëzhije, hek hadhe për malë, hadhe për dalla vëzhije, hek... Hadhe se shtre, hadhe me... Për 300 dalla vjeri, bante, he, shak qi, fëll. Një valoni se fëll. Hej, mirë s't ka meq, ja? Hej, gjenaj, zotët, ka jetë pa bok, mirë s't ka jetë, që te e bujqa 70 centi, e blen një borek, su kërë me konë të honga hamburger duke, me jogurt, ha? O, jo, mirë, po... Qavën. Por zote, jo, se shakam posto dhe kam shqit krejt, pasha zote, s'kam... Sërë, jo policia, keni rezervë? Pasha, për policia ko, po s'kam por zote, se kam shqit vishë në topë, kam një shok punë e në shepëke, aty të numërën e tina... Ha, okej! Fal! Shqyra kej, gjys! Tu përzin punë qtete, sham këthir shakjarë të, sham këthir, gjys! Ej, jë mod me lejmru rasi se ma kam vjetë, shokon ti më faqe 37. Ajte po, se gjithë natën e gotë rrinë patrull, ti me shok tonin të kësuj liber, gjithë natën e gotë, tu s'il në përkafe, gjyës. Nuk, i ditë ka me djerë dhe ty, mirë ta kanë bo, gjyës. Oj, lof, oj, ladik, o ma gorë, libren teme ma kanë djerë. Mos ki dhe ta këthejnë dhe ty libren, se s'pu di jas vetë me ta spjegu, se këtu e në me shkollë, lëllë. A valoj, Mikel, tash, a egziston ligjë për drejtën autoriale? Po ekziston më ligji për drejtën autoriale, mos vaje. A nuk se zbatojnë qit ligj, bro? Po për mu zbatu ligji për drejtën autoriale, mos po do të mu gjet autori. E autori në Kosovë nuk ka sekret, hajna dalla vërgjinja në lul. Gjysa atë. Vetëm mu për shtëpun. Vetëm mu.
Lull. Anja një shëqyr, shëqyr që s'po bataj. Po du të më thonë shëqyr, një merë, normal se du të më thonë shëqyr, me se me po mu zbatu që kjo drejt autorit. Milionat i shkojnë Kosovës, milionat i shkojnë Kosovës, ti pagu milionat në për Bulgarije, Turqi, se këtë kongë shkaj vjedhëm, këtë pitun i vjedhëm, milionat shkojnë, shëqyr, thuj shëqyr, thuj. Shëqyr, po që e së po kërgjë. O puq, pas është njëtë si me vjedh liber, si me vjedh kongë. Pse mos është njëtë shkojnë? Kongën e vjedh në kalaj e dalaj. Kishën e talenti kongën e vjedh me qështë pedaloj shëllë hajtë? Kishën e vjedh që dhe është televizorin cila kongë është të saglom e vjedh në del. Ku far konstatimi, pa shazon. Konstatim perfekt, e? Pa, amo, në ngom, se kank autore mirë dalohet, lull. Kank autore original edhe i mirë dalohet, saj nuk vjedh pi Bulgarije, po vjedh pi Serbije. Pa? Ngërë. A, normal, emni një androne, zë të gjithë shush emni në kitë në Romë. Ha? Den vjedh. Ku, valon, tash pas kam jandru libres tem emrin. Ja, ja. Qysh jo? Jo, përzo. A ke po kong që i vjedhin pi Serbije, a ti këne ne i shkoj, trashin njerë se di, palidhe, kër vjen kong nga në Kosove, këne ne këngëtore e mirë kështu. Aha! Po, sa hi, tash, po mdo këtë pesha librin tem personaj kryesor, nej, Kuzmo Nikolaj, sa mala Svetlica. Kjo s'është kurzhon, kjo s'është kurzhon libra jote, s'është kurzhon ai bashkë autor, në vaj akademik, sot në Kosovë zerrin libra trak. Edhe ku është definicioni më i mirë, më i sigurti e ka fusnë në fundin. Më drejtë ka vjedhë ai pi dikujt na lola, ka vjedhë kjo s'është kurzhon jote. Ja. Po çet punin ana këto. Na keq ta se po vjedhin, na policia po lëtojm pi zojm hajnat e pi shesin burg lola, pi shesin burg. Po shoqit drejt po më zmaj gojë. Çfarë ran pe luftani hajnin? Ai politikonat lëshën po sillen në për Kosovë kërkosh mi prek. Që shta hanat politikajt cilën lirsh? Po. Zgate dojen, Lull. I keni mu policis pas shumë, të zgate shta zgate. Es bëllova, Lull. Hade, para. Es bëllova pas ato këshil. Politikajt edhe qeveria. Se? Se, vise nuk zbatot e drejt e autorit, politikajt qeveria i kanë fojtë se kore kanë bo kushtetutën e Kosovës. Po? Bashit ligjin që e mbrun drejt e autorit, bashit ligje kanë vjedhë. Trak edhe ja kanë qitë fosnot për fundi. E zjeta, sho Lull edhe njëherë. E zjeta, Këtë kushtetut ajo nështë ta filoni, tha fistiku, kur që s'keshin dhona të vetë. Ndash! He! Super! Me janë si jorë se na e zhetem, kush për problemim se nuk zbatuat e drejtë autorit dhe në normalna. Shekash ditem për drejtë autorit, shekash zbulum. Shkatash, në kofë se din të ma mirë. Dhe të zbulojnë politikajt të se janë me shkollor a ligë e hajtë, mërojnë pun të shkëdojnë vetë. Po, këta kanë kry shkollorit e mërojnë. Të punë, hajtë më shkëtë punë, hajtë. Hajtë, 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 hajt